deri në shkuarin e zgjedhjeve. Do të thonë janë tre hopa kryesorë. E para, do të thotë do të thonë 20% e persona me drejt vote që janë të regjistruar në listat e KQZ-s, do të marrin pjesë, do të thonë në një proces të votimit që ne nuk e dimi, në atë terren informativ se si duhet jetë ai. Do të marrin pjesë dhe të deklarojnë se apo dëshirojnë me largu kryetorin aktual të komunës. Nëse do të thotë 20% marrin pjesë dhe 50% e tyre thonë që po, ne po dojmë peticion, atëherë KQZ-ja, edhe kjo do të është e paqartë, sepse s'ka rregulla, nuk ka dispozita ligjore, do duhet ta krijonte një mundësi që qytetarët të dolin të votojnë për largimin e një kryetari të komunës që duhet të jenë përsëri 50% e qytetarëve të regjistruar me drejt vote. Pas kësaj, do thotë, nëse 50% e qytetarëve të regjistruar me drejt vote thonë që nuk i dëshirojmë këta kryetarë të komunave, atëherë KQZ-ja obligohet që në këto komuna të shpallë zgjedhje të jashtëzakonshme. Këtë hopin e tretë e kemi qartë. Ekziston ligji kur shpallën zgjedhje të jashtëzakonshme, mirë po dy hopat e parë janë të paqartë. Pra, nuk kemi infrastrukturë ligjore që rregullon doljen e zgjedhjeve për peticion. As kush e iniciton, as si kush e menaxhon këtë proces. Pra, mendoj që kjo dispozit, kjo uzim administrativ do duhet të parashete, jo do duhet, por në njështë që të krijuat një infrastruktur e mjaftushme, do duhet të ekzistohet në regula edhe se si do të cilën në këtë proces KQZ-ja. Pra është paradoksale që me një uzim administrativ ti dërgosh kompetenca atje një agjensioni të pavarur, pra në nivel të Republikës së Kosovës. Pra, mendoj që me rregull do duhet që, sepse qeveria ka zgjedhur këtë rrugë më të vështirë, sepse dorëheqja do duhet të ishte një mekanizëm shumë më i lehtë, më i thjeshtë. Mirë po kjo mbetet në, thotë, në ndërgjegje dhe vizion të tyre, sepse është e drejtë legjitime se si person që zgjedh në atë pozitë ta mbaj derisa në mënyrë demokratike nuk largohet nga ajo pozitë. Mendoj që së pari të duhej që edhe ligji për veçorisë për zgjedhjet lokale ta kishin në dispozit, por edhe KQZ-ja me dëmbos të duhej ta nxjerrë ndonjë rregullore, ndoshta me gjos pas miratimit të këtij uzimi administrativ, se si do të duhet të sillej ose administroj këtë proces. Dhe këtë në fund zonë Arrivi duke njohur gjithë këto procedura ligjore, pra edhe çështjen e harmonizimit të këtij dokumentacioni që ju mendoni që pra do të duhet i shkonte për shtati këtij udhëzimi administrativ, kur ishin pra kohën optimale që